Dashur miq të Radio Sinqallja, jemi në rubrikën Intervista e ditës me teologun e kishës sonë, zotin Dimitër Qosja, me të cilin do të zhvillojmë një bisedë rreth tematikës së ungjillit të së dielës së gruas samaritane që kremtojmë pikërisht të dielën. Zoti Dimitër, çfarë mesazhesh përcjell ungjilli i kësaj dite të dielë që njihet ndryshe si e dira e samaritanës? E diela e gruas samaritane është një diele rëndësishme në periudhën e Pashkëve që jemi duke përjetuar, me shumë mesazhe që janë mjaft të rëndësishme, jo vetëm për çdo njeri, por shumë më tepër, sepse përfshin një rreth më të gjerë të interesuarish për të dalë në pa jo vetëm interesi shpirtëror për çdo njeri, por edhe në përgjithësi për të dalë në pa kultura e krishterë, nga njëra anë dashuria e madhe e jashtëzakonshme e Zotit, dhe nga anë tjetër përgjigja e njeriut, e çdo njeri, i cili është i ftuar në këtë shpëtim, në këtë mision të Zotit. Konkretisht, diela e gruas samaritane është një histori, një ngjarje e cila përshkruhet në Ungjillin sipas Ioanit, edhe është ndoshta dialogu më i gjatë personal që Zoti Jezu Krisht zhvillon me një person të caktuar, siç është kjo grua nga Samaria, pa një grua samaritane, e cila nuk i përkiste, themi, një kombi siç ishte kombi i judejve, asaj feje të caktuar që pretendoi që Krishti duhet vinte vetëm për këtë komb apo vetëm për këtë gjuhë, vetëm për këtë racë. E aq më tepër, sipas mentalitetit judaik, që një mësues i tillë të bisedoj me një grua, ishte e paparë në historinë e popullit judaik për në atë periudhë që të fliste me një grua, dhe shumë më tepër pastaj me një grua e cila vinte nga një background, themi nga një histori, e cila linte për të dëshiruar në aspektin e saj të jetës morale edhe të pozitës e saj në shoqërinë e saj kohe. Çfarë dialogu bëri Zoti me këtë grua samaritane? Atëherë, nëse do t'i referohemi konkretisht të pasazhit ungjillor, shohim që Krishti merr shkak gjatë një udhëtimi për në Samari, duke u ndalur konkretisht në tek pusi i Jakovit, në të cilën vinë njerëz dhe mbushin ujë, dhe tek ndalon thuhet që Zoti pranë këtij pusi shikon këtë grua e cila vjen të mbushi ujë. Ndërkohë që nxënësit shkojnë në qytet për të marrë ushqime, sepse kishin nevojë për në udhëtimin e tyre, dhe tek shikon këtë grua që të mbushi ujë, i kërkon asaj pra ujë që të pijë. Dhe nisur nga shkaku i këtij uji, Zoti pra merr shkak nga një gjë konkrete materiale për të zbuluar pastaj rëndësinë e një bote shpirtërore dhe për të zbuluar te kjo grua të gjithë mesazhin e tij të shpëtimit dhe të vërteta të jashtëzakonshme në historinë e ungjillit dhe në historinë e shpëtimit për njeriu. Pra në një farë mënyrë kemi një zbulesë të Krishtit përballë kësaj gruaje, të të vërtetave të jashtëzakonshme, por nga ana tjetër kemi edhe një zbulim të kësaj gruaje që zbulon vërtet Mesian, Krishtin e shumëpritur. Dhe për të parë më në detaje, Zoti tek i kërkon ujë kësaj gruaje, ajo grua i përgjigjet në një formë duke marrë shkak nga realiteti, ndoshta i trisht i asaj periudhe, duke thënë që nuk është që lejueshme që të kërkosh ujë nga një grua, e cila është e huaj për judejt, sepse na jep dhe këtë informacion e ungjilli që nuk takoheshin thot judejt me samaritanët. Pra kishte arritur një lloj armiqësie kaq e madhe që edhe takimi ishte i papranueshëm, e jo më të kërkosh diçka dhe të hysh në dialog. Prandaj Krishti bën këtë hap e kapërcyes, duke t'i kaluar mentalitetet e kësaj kohe, duke t'i kaluar të gjitha, siç tham, stereotipet e ndryshme të shoqërisë, duke t'i kaluar armiqësitë midis kombeve, popujve, zakonet e asaj kohe, madje të dialogoj me një grua kur dim që pozita e gruas ishte
tejet problematike në shoqërinë e asaj kohe, por jo vetëm në atë kohë, sepse edhe në shumë kohë dhe vazhdimisht në kohën e sotme pozita e gruas është e trisht, madje në disa fe apo në disa filozofi, shohim që se si shkelet, se si denigrohet apo se si kultura të sotme përpiqen të ndërhyjnë deri në këto elemente, duke e degraduar dhe duke e poshtëruar gruan. Sepse, nëse do t'i referohemi, akoma më konkretisht, Zoti kësaj grue nuk i zbulon vetëm jetën e saj mëkatare, dhe si pas jetës saj mëkatare, dhe si pas mentalitetit judaik, dhe jo vetëm, por dhe si që thashtë dhe mentalitetit të sotme, kjo grua duhet të ekzekutoj me gur. Krishti për kundrazi, jo vetëm i zbulon jetën e saj mëkatare, por i zbulon të vërtetat, i zbulon atë që problematikën e saj të kësaj grue që është interesuar për jetën. Atë shpresën, sepse shohim nga dialogu saj që ajo ka njohuri, edhe pse të zbehta, ka njohuri për Zotin, për ardhin e Mesias. Edhe pikërisht Zoti pra te i kalon armiqësit, te i kalon mentalitetet e ndryshme, te i kalon çdo pengesë duke qenë i hapur për të dialoguar, pavarësisht se çfarë race, çfarë gjinie, çfarë kombi apo çfarë feje, i është dikush përballë tij, është i gatshëm dhe dialogon, edhe jo vetëm dialogon, po dialogon në mënyrë të tillë që ngren nivelin dhe i jep të kuptojë dhe i zbulohet asaj gruaje, edhe gruaja nga ana tjetër zbulon këto të vërteta mbi Zotin dhe kështu që jo vetëm që ajo të shpëtohet, por që të bëhet ajo një misionare dhe të konsiderohet një nxënëse, një dishepulle e Krishtit, duke marë dritën jo vetëm për veten e saj, por për ta dhuruar këtë dritë edhe tek bashkohës e saj, tek qytetarët e saj, sepse me njëherë, pas kësaj zbulese, ajo shkon me njëherë dhe fletë tek njerëzit e saj. Thatë që në diskutim që pati kjo grua samaritane, Zoti Jezu Krisht i zbulon asaj të vërteta. Çfarë të vërtetash i zbulon? Nëse do t'i radhitim konkretisht të vërteta që i zbulon Krishti kësaj gruaje samaritane, është pikërisht që së pari i zbulon asaj për nocionin e ujit të gjallë. Dhe që është shumë i rëndësishëm që ne kemi nevojë jo vetëm për ujin, dhe dim rëndësinë e ujit në nivelin fizik dhe biologjik të tij, por dhe për këtë nivel të ujit shpirtëror, të ujit të gjallë, që vetëm te Krishti ne mund të shuajmë këtë etje shpirtërore. Pra, te çdo lloj eti që kemi, ne nuk mund të shuajmë etjen shpirtërore përveç se tek uji i gjallë që është Krishti. Së dyti, i flet kësaj gruaje dhe i zbulon në lidhje me adhurimin, me të vërtetën, që vetëm adhurimi i vërtet është ai i cili bëhet në frymë dhe në të vërtet dhe konkretisht tek personi i Krishtit. Dhe e treta, duke i radhitur, i zbulon që ai është Mesia i shumëprituri, ai është Krishti, duke i zbuluar konkretisht kësaj gruaje, si do të shohim edhe në një moment tjetër, që Krishti i thotë drejt për së drejti, unë jam, pra unë jam Mesia, unë jam ai që po të flasë. Këto janë, do thonim, konkretisht të vërtetat kryesore që Krishti i zbulon kësaj gruaje. Në këtë diskutim, Zoti i thotë gruas samaritane që do të vijë koha që Perëndia do të adhurohet në frym dhe në të vërtetë. Çfarë kuptimi kanë këto fjalë të Zotit? Zoti i foli hapur kësaj gruaje, duke i thënë, ja vjen ora që do të adhurohet në frym dhe në të vërtetë. Duke i shprehur haptas kësaj gruaje misterin e Zotit, misterin e Krishtit Mesia, i cili ka ardhur të shpëtojë çdo njeri. Duke thënë pikërisht që adhurimi i vërtet është mënyra se si ne ndërtojmë raportin personal me Zotin brenda një komuniteti të caktuar. Dhe duke i shfaqur konkretisht kësaj grue, po i thotë pikërisht që ky është adhurimi i vërtet, takimi personal me Zotin. Një takim personal i cili bazohet tek kjo njohuri me të, te kjo lidhje me Zotin, duke treguar që ka rëndësi përmbajtja e adhurimit,
dhe jo thjesht formaliteti, nuk ka rëndësi vendi, por rëndësi ka mënyra se si ne e ofrojmë këtë adhurim. Ka rëndësi arsyetimi logjik i këtij adhurimi dhe jo thjesht disa pika që i ngjasojnë më shumë idhujve, do thonim. Prandaj kërkon që ta lartësoj këtë grua për t'i dhënë të kuptojë që adhurimi vërtet është ky komunikimi, ky dialog që ndërton njeriu me Zotin në një komunitet të caktuar, pavarësisht nga gjuha, nga origjina apo nga gjinia që ai ka. Prandaj adhurimi i vërtet, fryma e vërtetë e adhurimit, është ai të cilën ka përjetuar Kisha Ortodokse, që e ka ruajtur të gjallë me personin e gjallë, sepse vërteta për traditën ortodokse, për teologjinë ortodokse, nuk është një vërtetë teorike, por është një person konkret. Dhe personi konkret është Krishti, i cili u mishërua, Logosi, bazuar mbi këtë adhurim logjik të Logosit, ne ndërtojmë një marrëdhënie të gjallë me Zotin. Këtë gjë e kanë përjetuar apostujt e Krishtit, këtë gjë e kanë përjetuar shejtorët e tij, këtë gjë kërkojnë të transmetohet si një dëshmi e gjallë, brez pas brezi, në adhurimin e kishës ortodokse, me frym, me përmbajtje, duket shprehur në realitet atë thelbin e adhurimit ton, i cili nuk bazohet në disa tradita të vdekura apo disa tradita pa jetë, por në një adhurim i cili jep jetë, që jep kuptim, ashtu siç i dha kuptim edhe jetë kësaj gruaje që ne kujtojmë pra këtë ngjarje. Dhe sipas traditës së kishës, kjo grua është pikërisht Shën Fotinia, e cila, do të thotë, e ndriçuar tashmë dhe dritë, jo vetëm për veten e saj, por një dritë edhe për ata që e rrethojnë. Ky është adhurimi i vërtetë, një dritë për vete, por që shpërndahet dhe jetohet në një komunitet të caktuar. Këtë gjë na vjen na e zbulon Krishti nëpërmjet kësaj gruaje samaritane, duke lartësuar gruan nga njëra anë, gjuhën, kombin, edhe sigurisht çdo popull, duke mos marrë parasysh botën e rënë, sepse në këtë grua mëkatare përfaqësohet gjithë bota e rënë, por Krishti erdhi pikërisht për të shpëtuar botën e rënë. Dhe ky është adhurimi i vërtet, kur kërkon të bëj të gjallë njeriu dhe ta shpëtoj atë në këtë dhe ta ngrej, ta lartësoj në këtë adhurim të vërtet dhe në këtë frym. Dimitër, ne ju falenderojmë për të gjithë këto mesazhe, mësime të kishës ortodokse në lidhje me të dielën e gruas samaritane. Edhe unë ju falenderoj dhe të ecim me shembullin e Zotit, i cili nuk është thjesht një predikues i dashurisë, por është një shembull konkret i dashurisë, duke treguar hapur të dialogoj me çdo njeri, për të treguar edhe një herë që kërkon të shpëtoj çdo njeri pavarësisht dallimeve të tij. Amin, Krishti u ngjall. Vërtet u ngjall.